Këtu e kemi Libun Jupullin, së është tjera parë që e kemi në emision, asë e fundit, edhe vështë të se prishim në esenës tash, këpëtir në pash, thët Libuni mos du me ardhë kërmo në emision të ju. Libuni në kemi pas ma jelet me folë për veprat e ti, edhe për veprimtarin e ti në muzikë, po tash ka punu pak edhe o marë me botime, që prap kanë bojnë me muzikë, kanë bojnë me një person që përmenda ma herët që une gjithmoni referona si baba i gjezit, pasi që ka bo shumë për gjezin në Kosovë, po jo vesh për muzikë, po mas shumë të njët për muzikë, është fjala për Ilir Bajrin. Po që tash në të regon ma mirë Libuni, kush është Ilir Bajri edhe pse i ka hi këti projekti? Ilir Bajri është një pi personaliteteve transishme në muzikë në pjesën postmoderne të Kosovës, sidomos skenës alternative. Ilir Bajri paka shumë e përthekon një farë llojit muzicientit alternativ, kogja të veçantë, cilin shembujt e cilit na i shohim mandej mas vitit 2000 e tutje, ka, si me thonë, tipe të ngjajshme si të Ilirit pas viteve 2000, po mëj me thonë që kjo është një pi prototipeve qati lojit muzicien. O, në ndo Libit, që stash deshte me jo kalëzhu qëta që... Qëta... Qësa ju të të... është mundin nga një fletë me... Nga një fletë. Më thonë, Libri nuk është qështu, Libri kjo është veç shtypi i parë, dhe më thonë, a ka pru... Mësë e përmende prototipin, që e ka pru prototipin. Dhe më thonë, testin, shtypin e part Librit, Liburni këtu. Po, Libri të amon i botum, i lidhun të amon që shduhet. Ka krejt të faqe me që shme rendinje. Ka krejt të faqet, edhe o promovu të premten në Kino Armat. Mirë, vazhdo, në qatë që këtë të thonë, se në ndërprejti Libri. Po, të me thonë, gjithmonë është si një farloj shembuli i parë që shmonët me egzistu diçka. Liri është një qasiloj shembuli, cili vazhdojnë halja më konë shembul. Edhe në përgjësi edhe në kejtë sferën artistike është si një farë shembuli i personalitetit. Nuk është vishë muzicient, adin? Iliri punën me muzikë shumë, për punën edhe me, është i lidhën shumë me pjesën vizuale, me animacione, me animacion, është shumë i lidhën me fantashkencë, me literaturë, science fiction, bile është nështa fuqia kryesore që e shtynë prej fëminis drejt muzikës, drejt arteve, drejt kuptimit jetës, etje dhe etje. Qka do me thonë këj farë prototipi për me thjeshtu pak ma shumë për me kuptu? Në Kosovë kemi shembulin, një për shembujve të partë të muzicientit etnomuzikologut edhe muzicientit klasik e kemi Lorenz Antoni, 1909. 1959 e tutje, janë isë pak mu standardizu, përgaditët krimi fakultetit, edhe kemi shembulin që shmonët me qenë një instrumentist, ku diplomohen për e të parë instrumentist të këne, dhe më të ashkena, një lojt kompozitorit, një lojt performusit, a është në flaut, a në piano, e tjere, e tjere. Paralelisht që të ku kena shembulin një rock muzicienti, do më thonë rrëth viteve 60-70, kena zhvillimin e rock'n'rollit në Kosovë, kena bendet e para në rock'n'rollit në Kosovë, gitarisat e para, basistat, këngtarët, këngtarët, e tjere. Që fillim janë qujtë të shthurër, drëgjerash, e kejtë këto, që anë kam pru këtë kur, bile dhe në vitet të të dhejta ka pas shkrimi, kështu që është qujtë muzike, muzike drogës, muzike keshë, muzike... Po, kjo në gjithë botën është kritiku... Shë mendime tila më në me pas akoma për gjanët në ndryshmet muzikës. Po, po. Du më thonë që në rrima të reja që shëshnija ka njerë nuk i pranën shumë letë. Më thonë që janë sene që s'jënë mësumi po. E, tash, gradualisht e kena shembulin e jazz muzicientit, i cili jipet në format ndryshme ose si instrumentist më rrana radio-televizionit Prishtinës, ku ka instrumentist ndryshme që mujnë me performu në diçka që i afrohet gjezit, në periudë, pëthem, 80, paka shumë 70-80, pas ta i kemi Sheki Hoxhën, si basist,
Edhe tash gradualisht është qitosha po thom është Iliri. Tash kjo është një farë muzicienti, një farë prototipi muzicientit që mujna me po dhe në vitet e 70-a në Amerikë. Është një muzicient që ka përtheku, përqafu modernizmin komplet kështu, si mentalitet. Edhe kur po foli modernizmin, po foli atë modernizmin amerikan të John Cage-it, minimalistave të Amerikës. Është një farë kombinimi i qetësis edhe poqës lindjes, ato elementet meditative të lindjes që i marrin Philip Glass dhe John Cage, bashkë me këtë mendsin progresive që i ka, që i kanë këtë zhvillimet në postmodernizëm, edhe e kini farë muzicienti që refuzon konstant mu identifiku në një mënyrë apo tjetër, po është konstant në zhvillim, edhe e sheh pak ma gjërësisht zhvillimin e muzikës se sa veç një institucione. Qitojnë që ato elementet i lirëbari. Ta shiki këto hinë, gjezi, hinë, Iliri është pionier i gjezit, është i minimalizmit në Kosovë, që kjo është përmënoj Haloma Meranci se si mendësi ka qenë shumë ma e rollë në Kosovë, dhe është pak ma e rollë. Pastaj, edukimi jo formal, kjo është një avokus shumë i madhe i edukimit jo formal në muzikë, bashkë me punën që e bën me Orkestools, këtë softwarein, ku më nëshë me ndërtu instrumente digitalisht, e tjere, e tjere. Edhe world music, dhe më thonë stilit po world music, muzik botërore, ku i kemi bëndës si Weather Report, Joe Zawinul, e tjere, e tjere. Tash nëse më kështë e thonë, që së të kom qef fort me bo dhe mundët me më kritiku, 100% kam më kritiku i lidi, thëtë, unë isha thonë që është një farë si loj fëmije artistik i Joe Zawinulit, i Philip Glassit ose Steve Reichit ma shumë, ku me ta, Isaac Asimovit, shkrimtarit, Fantashkinsës, që ka folë shumë edhe për zhvillimin e internetit e edukimit në tarmën, edhe... E duna me gjithë edhe një gjezar, po besoj që Joe Zawinul është, edhe Frank Zappas. Do me thonë për aspektin qëndrimet, besoj nështa të zhvillimit shoqëroro politik të muzikës. Iliri ka menim, ko gjatë fort, edhe për këta kam kritiku. Ka menim, ko gjatë fort, shtu vetin, që menoj shumë me rëndësi se shembujt të mendimit t'il personal, individual, shoshroro politiko artistik, jënë shumë me rëndësi. Aden, mendësin që e liri menon që duhet mu zhvillu senet nuk e gjenë të se cili, që kjo është e veçantë. Edhe besoj për që ato është libri edhe librat e tjerë që vim për personalitet e tjera që ato e kanë qëllimin. Keka, do më thonë, të antologjin e kipa, jënë biografit e tjere tjere, veprat, jënë kompozitor për 2020. Po monografit e tjela alternative kanë synimin që ti me mësu për proceset qysh punojnë ta njerës, qysh mendojnë, që me marë shemboj potencial qysh ti mundësh me zhvillu jo vetëm punën tonë, po edhe jetën tonë artistike, një farë njëri. Te monografia që veç se e ke siel, e veçanta po besej është në shumicën e pytjeve që mundemi me i pas se jemi mësu që ndështa për veprat edhe për krimtarin e disa personave me u shkrujt pasi që s'janë më në mesin të. E kjo monografi fatmirësisht është bo ku ke mujt me marë edhe përgjigje prej Ilir Bojrës për shumë pytje që ndështa dashamirësve të muzikës ju interesojnë. Po, që kjo, po mënej, që kjo është që ajo dhe nështë ta një shembul potencial i ri, nuk është shembul i ma i ri se jënë intervistu për mes projekteve të ndryshme persona sa e në gjallë shumë artist tane, shkrimtare, tjere, tjere. Po, besej që është, mënët me qenë shembul i mirë alternativ, që ato pithom edhe ma shumë monografi alternative, është ideja me kopë paka shumë qatë personalitet sa është të punu, halo, nështë adhe është me një farë, kushtemisht një farë kulminacionit veprimtaris, ose
etj. Edhe se libri është i bon bashkëpunim me Ilirin, që kjo është edhe tjetra, se Shqyqani kur të... Ta shë më qefë fort në këtë njërë me thonë këta, po... Kur është personi prezent, është shumë ma ndryshe. Perspektiva e dokumentimit do ketë ndryshe. Nuk është punë pytje vish kjo intervista që kemi bo me video e kemi transkripturë dhe aktu, mandi. Po është edhe vetë kyç ka ka të gatshme, ku i din, ku i ka arkivat, qysh në thot, kjo thot, mënët më konë, kjo s'mënët më konë. Për shembol, disa here në këtë katalogon e vejprave që i keni, jena hamensu edhe na dhe aj, a është që e pjesë, mandi, kena kontaktu njerës, për shembol, veprat për teater, kena kontaktu regjisor, diçkas ju ka kujtu Ilirit, ju ka kujtu regjisorit, nështë atë diçkas na u ka kujtu neve, ju ka kujtu ati, është ndryshe me pas personin prezent, kështu që kjo dokumentimi tashmës në vetë vete ka disa të mira, se mund është me nëzirë, besoj pak ma shumë, shumë atë pljot, po edhe ma të pljot, po edhe nëse në zërët pa pljot është ndryshe se tëtë autorit tëtë qita nuk po muj me gjetë dhe e kini farë perspektive për tina, ama dhe nështë ama vorë në gjene e tjere e tjere. Ama paramenojeni që t'ju apë një shambull, ditën e fundit para se me printu, i kena bon dy ndryshime me Ilirin. Një element i vogël një veprës në Berlin që ka punu kjo, e këshim dizhu keqë. Po kupta? Po. Kjo e po, edhe ndryshaj, kjo e ndryshaj veprën. Këto nuk e këshim ditë nëse si shkom prezent i liri. Normalisht. Na e këshim martë kryme, nuk ish nalë kërkush me ngu intervjisën 2 orë video, e me thonë, o, a njëve që a tha nuk o konë qështu e shkrume. Do me thonë që si loj gabime shë... potencialisht mujnë me u bo gjatë dokumentimit, mundët me të ndihë... Dullin kërë janë personë. Yes, që ajo është dalim, shtu esencial. Nuk është i këshyre dhe pjesmarit grupet që i ka pas i liri, më këtu, që ta hina me këshyre në vërtetë, që më këtu seleksionit 039, po që unë këmenu që ka qenë maheret në të dhejtat, po këj pas ka fillu në vitin një minë qenë e 39, po seleksionit... Se njerë e ka fillu, do më thonë, nuk ka qenë muzik, ka qenë manë muzik pop, i angazhum, do më thonë, s'pakun publik, e pas taj ka vazhdu për shë që ma vonë ka vazhdu, do më thonë, mas shumëti me jazz ansamble. Po, kur të akshonin librin, një pjesë që kena as ati nuk ju kujtonë shumë, kjo ka punu një ko si studio, muzicienti studios. Edhe zakonisht këto punë kanë shumë qarkullim. Edhe jena mundu minëzirë disa emna, pianot e Ilirit jënë shumë kongë që i në të gjojmë. Do me thonë... Dhe përmenda dhe maherit edhe muziken e serialit Familia Moderne, që krejtë e din, do me thonë që e ka komponu. Tash, për shembull, është përmenda Alma Bektoshi, ajo, kjo, kjo grup, aj grup, e tjere, por nuk ju kujtojshin krejtë, se s'kur je studio musician, muzicientë në studio, je angazhum, nga të regoj kje edhe për sistemi në sakon shumë i sakt të gjevdet gashi edhe i limitun. Nuk i posti shumë hapsin në tape me i qizu. Ka thonë, që ka që i ki 4 kong, që ka që te i ka tak tak, ki hi, ki krypun, ato e ka bo shumë. Ato i keni pak në liber, po do në zemër për me hi krejt më këshyrë, do të me nëzër krejt kong të prej që asoj periude, edhe me pyt edhe Gjevdetin edhe Ilirin, me thonë, a është kjo piano Ilirit, a... Kjo ka qenë një aftësi se Iliri ka qenë veç i përgaditën maherët që të fush, ka punu edhe ka kontribu këgja shumë në këtë drejtem. Shë që kjo është shaj personaliteti, a puptan, është edhe kontribon në pop, edhe në rock, nejna shtyn në jazz po ashtu, nejna është i lidhët me muzikë elektronike, na i kemi veprën për tej 1997, që është shumë më rëndësi, ku përdor elementet elektronikës për të parë, i lirë e tjere e tjere. Qito që përmen, që të ishe aj personaliteti për mbledhë si gjezit, pionier ka
edhe para tina. Mm-hmm. Po Ilirin e bën këtë punë pas luftës në një periudhë kogja kritike të zhvillimit tonë. Po. Edhe e bën përmes jazz festivalit. Mm-hmm. Që aty e njohim na taman Ilirin. A e ka një. Së është kjo aspekt menagerial, po ashtu i punës ti që... Mu më kujtojtë edhe në për lokale në vitet e 90-a, dhe më thonë, kur ishim në kohë shumë të fështirë dhe kur s'kishim as festivale, as koncertet më atë muzikës, dhe më thonë, më kujtojtë me një Pentium Nish, kur dilke në për lokale me bu muzikë, po tupana ti kishë në kompjuter, basin i kishë në kompjuter, kjo ishë me piano, edhe mu i keme majtë koncertin. Qëfar vitë kjo? Këto vitët mundet me qenë 95, 96, dhe më thonë që me një Pentium Nish e kështë gjithmonë aty ofër vetit, më kujtojnë lokalet në Prishtinë nëse ju kujtojnë dikuj lokalet si Gjani, si këto loj lokale, edhe bëjke muzik me, edhe për herë të parë, unë e kom po aty që ka përdur kompjuterin për me, dhe më thonë, për me, mere, me, për tupana, edhe për bas, deri sa kë ka bon muzikë në piano, edhe deri sa në shështrim i ka pas Armen Gjaferin, shumë shpesh, edhe Valion Gashin, që tash është edhe gitarist edhe në për televizione, po bëjke kësi loj koncertës, dhe më thonë, po tupana, po bas, po krejt prej një kompjuteri, prej programeve, dhe më thonë, programet ja ka njësë mi përdor shumë ka herë, kur shumica prej njëve nuk kemi pasë në për shtëpi kompjutera, dhe më thonë, atër kur ka dollë Pentium 486, do këtë ka qenë, edhe pas taj ka dollë edhe Pentium Nishi, dhe më thonë, PC-t, kompjuterat me Windows, dhe më thonë, që aty ka qenë një loj inspirimi shumë i madhë, dhe më thonë, për njerëst, me po dikon në ko shumë të fështira, 96, 97, 98, dhe më thonë, mu angazhu qasë shumë për muzik, edhe më inspiru tjerë që mund është me bo muzik edhe me përdorë kompjuterin, atërë ka qenë shumë i qëdeqme me po atë e përdorë, se e ki po atë ikon në kompjuter, ke thonë, muzik, qëdeqme qysh kompjuteri me bo muzik edhe këto sajnë tjera, dhe më thonë, ka qenë shumë inspirus, personalisht edhe për mund, dhe më thonë, në qëtë aspektin, edhe për mu informu për gjezin, edhe mu njëftu me gjez, edhe në qatë njërë, dikush mundet më spipa këto koncertet në për lokale si shumë të rëndësishme, po jënë shumë të rëndësishme pasi që i arrisin shumë njerëz dhe shumë shtresa të ndryshme. Se këto koncertet e maja, festivalet, edhe operat, edhe filharmonia, gjitha këto është një grupit saktum i njerëzve që shkojnë aty, derisa kur bën muzikë në lokale, në mediume, në televizion, rrjetet sociale, në gjitha këto arrinë, dhe më thonë, shumë ma pak kufi ko aty. Për që ata duhet me bo muzikë klasike në kafesh? Që ata duhet me bo muzikë klasike në kafesh, ose jazz për shamu, dhe më thonë, të na atëherë roku kultivu pak, ma shumë popi, kem pas të kasetate e viteve tre, për vite treja, po vita tri, që shethojmë qëta, që me po shumë së vitin e ri, për vita tri, po gjezi, për shamu, ka qenë shumë i qudeshme që gjezi ka qenë kogja prezent për shkak të Lirvojrit në për në skenën tonë, edhe në vitet e 90-a. Kjo është në kuadrët të organizatës tonë dhe, dëmë thonë, Magmus. Shtëpis, po. Magmus, me cilën, dëmë thonë, ki pas të projektet më pashme, po ti, folim tash edhe për ty pak, si Liburn, ma heret ke bo pun këgjat madhe në për muzikë të re, për në përgjithësi edhe në dukem muzikora, po, me Universitetin UBT. E isha halon në Universitetin UBT, edhe jo në do dek, na kemi pas edhe sponsor në emisionin Z UBT-n, që ta edhe kem qep me lavdu dhe pak, se një me jo në do dek që se egzistojnë ma heret tash, masë jo është pranvera, po du me shfrydzu rastin vesh për njerës që mendojnë ku me shku në fakultet, qa me bo, që jo ndodek që nuk janë asë një universitet tjetëra, po? Po, përmënej, na jemi të vazhdu qështu progresivisht prej themelimit, Fakultetit Muzikës Moderne, kena departamentin e audios, kompozimit, vokalit, instrumentit edhe menajmentit muzikor, që nuk unimi gjithë kërkun tjetër, ma dje edhe në rajonin shumë trolla, kështu që jena të vazhdu, tash jena në periud ku kena fillu me diplomu studenta në audio, në kompozim,
një pjesë e konsiderueshme e studentave tonë në audiovision edhe kanë fillu mu kysh edhe në treg, qajo që ka qenë qëllimi edhe nevoja realisht. Kena një staf shumë të konsolidum që jenë pjesë të edhe të industrisë. Studentat i kemi shumë të zelshëm, të interesum, ka mjaft interesim, sidomos në këto pjesë moderne. Kështu që kena edhe kompozitor, audioinxhinier, vokaliste, shumë të mira, instrumentist, edhe në menaxhment kemi do thonë studenta që kam pas sukses edhe vazhdojnë me pas sukses. Menaxhment muzikor, do më thonë që nuk e ka dikush tjetër këtë degë, do më thonë. Jo, po. Qëka i bjanë tamën menaxhmenti muzikor në e spikon? Menaxhmenti muzikor është pika ma e rëndësishme në këtë industrinë e muzikës. Do më thonë, mundësit në tregë jënë te për të më doja. Mundësit e zhvillimit jënë te për të më doja. Halo, edhe pse e kemi departamentin, halo ka shumë mundësi edhe hapsin që studentat më kysh edhe me marë seriozisht si departament, sepse menaxhmenti muzikor e ndërtën edhe e mirë në banë industrinë. Do më thonë, menaxhirat merën me muzicientat, i gjenë konsertet, i bojnë lidhjet kontraktualen mes të lokaleve, festivaleve, konferencave, mrena dhe jashtë vendit. I menaxhojnë, mund me menaxhu turne të artistit. Do më thonë, shkon prej pjesës bileta shqitjes, që është proces menaxhirial edhe i produksionit, deri te krejt aspektet tjera që jënë me ligjë, me mbrojtje drejtave të autorit, të veprimtarisë, me organizim të materialit të artistit e tjere e tjere, dejte që një menaxhmenti, menaxheri muzikës mundet me hapë një label, mundet me hapë një agjension që te për shumë kemi nevojnë në Kosovë, një agjension të dedikum për artista edhe për muzikë, në përgjësi në artë në mungojnë agjensionet e tila. Që me mujtë muzikantat më marë të amënë me muzikë, mësë më marë edhe me... Exakt, muzicienti absolutisht në asë një moment nuk duhet më marë me kushë tjeder përveç muzikës, ose kompozimit, ose performimit. Kjo e mira saj përket menaxhimit të artistave dhe pjesës që përmendëm, se deri tash kemi mendu që një pjesë e konsiderushme e menaxherve të artistave që veç se i njohim edhe jëm pak ma me zë, kemi mendu që jëmë veç njerës që kanë njohje, kanë lidhje të mira me njerës, me bizneset, me organizuste, festivaleve, gjona tila, po jo që të vyndo është ta një pjesë profesionale. Sa mirë kur edhe generatat e reja mundin me i hy kësaj rjedhe, pa pas nevojnë ndo është ta fillimisht me pas një bas të njohjes edhe lidhjeve ndo është ta me njerës. Qashtu, qysh po e përmend është, do më thonë, qëtu është puna njajt me audio, ka qenë. Se edhe audio realisht është fillu prej bazës amatore, që është krejt në regull. Po, i hobbit. Për masat që i kemi tash në industri, na kemi nevoj për sistematikisht me prodhu profesionist, që me e shty nivelin, në një dhëtë me mirë mbajt, na kemi shumë prodhim të aritash. Nuk është njëjtë si në vitet e 60-ta, për shumë ose 70-ta, 80-ta. Kemi mënyrë maramen se do me tonë kapacitet prodhus, i cili vazhdimisht vazhdon, kështu është non-stop në rritje. Kështu që na në një kemi nevoj kështu shumë mënyrë bazike, vish me mirë mbajt këtë sistem, e pas taj edhe me zhvillu matutje. Unë mënoj që, po mënoj 5 vitet e arshme që kjo në apretë, sidomos tash pas hapjes, për i fillimit të viti, ka me, pa tjetër ka me pas nevoj për menaxhment. Kje ka edin paka shumë për grupeve, sa fështirë është me menaxhu një grupë, menaxheri i cakton edhe provat. Po. Kupten? Po. Menaxheri e kryn, e organizon edhe logistikën. I krytë këto pjesët me cilat jemi marë me vite na, nuk në atakojnë neve. Po mënej, unë në magistratur, me një moment e pa të vrejtë, me një profesoresht të full, thash, unë e pas në adhë aftësi menaxhiriare. Ma i thash, ka dalë, s'ka anë aftësi, të kjo ka pashare, se s'ka pas qështë tjetër me bërë.
më organizu, me fol me pronarin e... performu, po. Me fol me pronarin e lokalit, me fol me sponsorat, me fol me ato, me bo këta, me këshyra ka arë një mikset. Saktu jo, shmimin, me mbrojt shmimin. Jo si në dokabla, jo së të punojnë dalë të parlanta. Amo s'ko ka punë e letë, qysh e mendojnë, punë në fakt, barën matë madhe të suksesit një artisti. E pas ka menagjeri, sa është i aftë? Absolutisht, do me thonë, prapë ju thëmë, këto dhe e diskutojnë a kështu se na nuk kemi ende, besoj, nuk kemi mjaft vedije për këtë pjesë. Edhe për që ato e shtyjmë me fakultet, me departament, po duhemi edhe në kështu një shumë aktive me promovu këto si mentalitet. Menagjeri është kryesori. Kryesori për suksesin e artistit. Do më thonë, ti më nësh me qenë qëfar do nivelli i talentit, nëse nuk e ki një ekip mërapa, e cila drejtohet prej një personit, edhe atajnë, do më thonë, menajment, se ajo do të më konë një farë degzimi, se së mënë taj vish vetë që shi përmeni qëto pjesë të keka, së mënë të krytë vetë mi bo. Ama do të më konë një ekip e menajmentit, e cila e shtynë, pas taj e merë produktin, shkon në konferencë, se ka me qindra konferenca, që shtu ndërtohet rjeti. Ne kemi qenë 2019 me kolegun Ilber Havollin, e kemi prezentu skenën e manmen, skenën alternative. Në konferencë në PIN Music Conference, është konferenca industrisë muzikore në Macedoni, standard, kjo është, do me thonë, në baza vjetore, përveç festivaleve ku bëhet scouting i talentave, ku kërkohen talentat, ki regullisht konferenca ku vinë menagjerat ndryshëm, takohen, dalin bend dhe performojnë, po edhe paraqitet muzikë e re. Nuk mundet artisti prej shpis vetë në 2-3 lokale direkt me dalin në Glastonbury. Nuk ka shansë se është jënë struktura të mëdhaja me cilat dush me kriju besim, dush mu paracit, dush mu dëshmu që i aftë live me performu, është shumë me rëndësi. Na mundemi me pas, për shembull, artista shumë të mirë në Kosovë, një në qizim, po t'i vjene qënë me një konferencë në Macedoni, ose në Qeki, ose në Angli, nëse së performon live mirë, e ka të limitu me atë suksesin, apo kuptan. Ama qitoj bënë edhe menageri. Po. E organizon krejtë qëtë pjesë, shkon menageri ka herë edhe... E kryon kushtet. Po, edhe i kryon kushtet, po edhe ka herë thotë, qyre, nuk jeni mirë në live. Po, normalisht. Do me thonë, që kjo është pëse është menajment muzikor, se duhet me qenë muzicient. Nuk mundet me qenë, ose nëse është muzicient, duhet me qenë fans edhe njohës i muzikës. Që kjo është një farë profili që është shumë i nevojshëm, në cili më ledhë shumë kapacitetet që jënë edhe të menajmentit, logistikës, kurimit, organizimit, e tjere, e tjere. E tjere. Mirë, Libor, për fond, ku mundet me qenë këtë Libor? Së shpetin duka gjenë buzuk edhe... në vendet tjera, po kemi me vazhdu me promovu dhe në shtetet tjera, edhe në Shqipëni e kemi një diskutim me bo, në shtadhe në Macedoni, të shonë. Super, falimderit shumë, edhe njëherë, ishte pra Libri Bashkëpisedim muzikor me Ilir Bajrin, monografi për Ilir Bajrin nga Libun Jupoli. Projekte tuja të reja, kënë mundë me pritë? Sëdë. Sëtë, okej. Ani, javën ashma, dikur më nëshme orë më nëjë prezentu nëjë projekt, se u patëm knasë atër kur në patë performu dhe në piano. Ensemblin e kipo, që ajo është një e re, vishë kena inqizu, edhe së shpejti kena mi publiku një a dy video që janë live sesion në Defy dhe më. Edhe me njerë pas asaj këmë me vazhdu mi promovu kështu kongët, mi publiku kongët, veprat. Edhe po vishë edhe nga prapë në emision. Po. Falimderit shumë. Falimderit për ju. Falimderit.